Them këtë. Pjesë turbullës së PTN-së Kosovës në 1389-ën, senjorët shqiptarë dhe Ballkanas u përballën me një fatalitet. Tash i duhet zgjidhin nga të shkonin. Dhe të bijtë Teodor Muzakës që u vrat duke luftuar kundër Osmanëve u konvertuan. Dhe në momentin që organizohet kryqëzata e madhe e vitit 1442-43, kreu i trupave Osmane në Ballkan ishte Kasım Paşa Muzaka, i biri Teodor Muzakës. Pra, kemi një pjesë dërmuse të elitës shqiptare arbre të kohës e cila vendosi t'i bashkoje Osmanëve. Për shumë arsye, këtu